të nderuar kryesuese, fol pak për buxhetin për mbrojtje, dëshiroj të japi disa dhëna për sqarim. Buxheti i parapar për mbrojtjen për vitin 2024 është 153 milion euro, që është 1.45 në raport me brutoproduktin vendor. Për ta dhënë në perspektivë, në vitin 2016, buxheti për mbrojtje ka qenë 49 milion euro apo 0.8% në raport me brutoproduktin vendor. Ka dy fishim e tre fishim, jo vetëm në terma absolut, po dhe në raport me brutoproduktin vendor. Me qenë se po ka nevojë për sqarime shtesë, buxheti për mbrojtje në vitin 2019 ka qenë 58 milion euro. Të janë shifrat që ne i marëm zyrtarisht. Ka pas 2 fishim dhe 3 fishim. E dyta është sa i përket investimeve kapitale. Në lidhje me investimet kapitale, investimet e parapara kapitale për vitin 2024 janë 859 milion euro, që në raport me brutoproduktin vendor është prapë përtej vitit 2016. Çështja e realizueshmërisë është çështje tjetër, por dhe investimet kapitale janë përtej vitit 2016. Brutoprodukti vendor ose formimi i kapitalit bruto, që është reflektimi i investimeve publike dhe private, edhe për vitin 2023 vazhdon të jetë mbi 3.2 miliardë euro, besoj, që është dy fish i krahasuar me vitin 2016. Edhe në terma në raport me brutoproduktin vendor prapë është përtej asaj çfarë kemi pa në vitin 2016. Sa i përket shpenzimeve për paga, shikoj, të thuhet në njërën anë që ka subvencionim shumë